Aj, dhe respekt, falim dhe. Falim dhe shumë. Gëzimi ma sepse ka fituar njeriu I cili diti ta bëj luftën, diti e ka tregu vetën në çdo moment, në çdo sakrificë që ka pas të bëj me popullin tonë. Prandaj ky njeri I cili dje e mori votë besimin e popullit me siguri se do ta çon vendin përpara, me siguri se do të jetë I përshtatshëm për tërë botën, për tërë Evropën sepse ky njeri është I mençur, ka kontribuar në çdo situatë që ju ka dashur edhe Evropës edhe botës. Jemi shumë të lumtur, ky njeri ka qenë gjithmonë I paqes dhe I luftës, prandaj jemi gjithë të gëzuar, ju uroj suksese dhe gjithë të mirat.